Fatiku. Meha in recuperazione, Meha, Zon, Rossimi, Stuti Zon, Tati di Mugna, e fa, Cani, Tomo, Tomo Fugue, Mich, Tomo, Tomo Fugue, e fa, Cani, la festa è stata, Tati di Mugna. Sa shumë ratullia Romema, dhe sa shumë vonua. Shako, e thamë që me po të kënë poshtë, po shkëm të kloja i Islandës, ne gjithmonë do rizikojmë për para portu. Këtë top duhet polit, shumë e thjeshtë. Por se një rrugën e njëtës e fjarë Qani, mrekullua shumë të fëk, kombinimi, po të shikurim aksionu që nga fëndim ishte i mrekullua shumë, që nga e duhet e topit, kja të ishte i mrekullua shumë aksionin. Kombinimet perfekte, mea, asistim, rjeta. Vila. Kosimi është i mirë, të gëtitje, është të rrë, të gëtitje, është të rrë, Odise, Rashi, Odise, Rashi, të e qërë fanelën, të e qërë trurin gjithë stadion nga këtë gëllë. Kjo është festa, është të tëmë, e meritonin. Insistuam e merituam të gëllë, që këllë aksionin me të vërtet që është me blera, shërbimet pasimet e sakta, shërbimi shumë i qartë nga krau i djallë, ka kraj ma e tjeroni në dërhyn të dy edhe Satiku e këtë të roshi perfekt pare e meritorin të gol Odise Roshi Godi qoj kësim nga Godit i mirë, mjaft i mirë topi ti Bogdani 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 përseria i gjithnja i Erion Bogdani. Një shans, një gol, ja, 0. Një aksioni mrekullueshëm, po ta shikosh kur janë me ide dhe qartësi. Topi e tham, qarkulloi shumë bukur, shumë qartë, shërbimi është shumë i mirë, Bogdani është shumë i sakt. Oportunist që rasti vjen dhe shënon. Saktë kontet aty ku do të shënohet goli. Megjithëse e mrekullueshëm me aksion. Krosimi është perfekt. Kërcimi i Bogdanit dhe topi në cepin e majit, 18 gola me përfaqësuesen. Në 73 ndeshje. Do t'ishtë aji një... Short one, it's a wonderful goal! Këtë 30 metrë, diska më shumë. Edhe më shumë se 3 vjetë. E djatha, shikori, kjo këtë ditje! Shikori, në kushtoj! Shikori, në kushtoj! E mërë, behe! Shkandoni, dhe në kërëllë! E patë e sërë, asë e mërte, e ka dalë në rrje topin, në një distancë, 35 metra! Nuk është normal për njëri, nuk është normal për njëri. Shiko, kemi kohë që e shikojmë pak të sërbitin e ekipit të parë dhe kërë kemi qenë jashtë, ka për përshkipje, në njëra sekot e topit, gotinje fantastike, ju dha mundësia dy herë, e shënoj për erën e dy për distanci, edhe në nëtë përmet e papesushme, për gotinje është fantastike, kujtoj, e të shikojni. Ema, sërtarisht më të thua që, a i gotet më mirë larkë se zafër. Gjithë njërë tjetër të qia ka dalë tani pa faul. Basha. Bukur Basha për Çanin, i mrekullu që pasimi, po të zbosh, po të jesë, po të vijet dhe dojnë për punë të rjetës, e dhe Çani, për sëria i, tjetër gol me Qemar Stafa. Gol i kazë për përbajsusën në ndeshjën e dhjetë të ti. Rama, gol është një mirë pozicion. Krosimi është të parë, kopi të dëfrojë, të ndarin të të rjetë të të shtarës, 4-0! Për sëri, shë në është të apë dhe 4-0 dhe këse e pjesë të dy. 4-0! Ja që arve të kopin rjetë, Markus Paljonis. Krosimi. Numri 6, Markus Pajoj. Sa një për të gjithë është i lirë. Vënohet Rama, vënohet, është shumë vënohet shumë. Finde, finde. Do të zvete, është në rrje, është në rrje. Valdet Rama! Shpërfen festa në, që më stafa. Valdet Rama! E që në rrje topin. Fantastike! Një Shqipria, 0 në Norvegjia. Absolutisht unikale. Ka
quajuar në fest edhe gjithë tribunat. Edhe zoti president, por zoti president të Republikës e ka gëzuar Rama. Por sigurisht ka çmontur në gëzim Rama edhe Sali Berishën. Me gjithë shqiptarët. Çiko, veprim shumë i bukur i Ramës. Në kate, kima, po kanë sumen. Në të mu majstën, janë uzin pajkër e së gënda ki amat, jef jetë që më skallun, kam ova nisanim gënda këdi paf, bajtës në jef. Në katek vosh, ajo, kam ova nisanic gënda ka ajtë në vume, dar pasun në katek vosh Varazdar Tharoyan, jes fosun e minqa ajtë kentrona kam pashpan nëric, pajkarum, vënasfac kstatsaf, շատ գեղեցիկ հարվածով գնդակն ուղարկում են դարպասը